Unë prej Prishtine jam ardh jam martu në katun, po s'pomuj me u ambientu me do zakone të familjes burit. Vjehrra unë shtin mi fol për së dyti krejt musafirve, unë shtin me u vesh në dimia sa her vin musafir. Jam një motër jetoj në Kosovë po shkruj prej profilit të kunates. Ju lutem postone. Jom një nusë e re, nuk ka shumë kohë që jom martu. Me burin jom njoftu vetë, jena martu me dashni, kërkush me zorë s'na ka martu. Gjithçka u ka në regull, kemi shku si pas zakoneve tona shqiptare. Në fillim mu ka dok shumë mirë me u feju, tani me u martu normal si gjdo femër që ka qef. Por unë si kisha menu do gjana para se me u martu, e nashta dueni ju me i menu qikat e reja që endë s'keni mri në atë pik, e nashta ma voni bini pishman si kur unë redh bashkallëkull. Para se me u martu gjithë kum pas qef me jetu me vjehri në familje të madhe, por tash unë ka dalë për hunsh. Na jena 4 kunata, 2 jetojnë jashtë dhe na 2 tjerat jetojmë në Kosovë, me një shpi. Unë prej Prishtine jam ardh jam martu në katun, po s'pomuj me u ambientu me do zakone të familjes burit. Vjehrra unë shtin mi fol për së dyti krejt musafirve, unë shtin me u vesh në dimia sa her vin musafir. I kam 3 bia, se cila ka shumë fmi edhe vin me bujt ka një javë. Po duhet me ju nejt në kam. Ashtu edhe motrat e vjehrit vin, ato me javë rin. Jom tesh prej kësa jete, prej 7 të mëngjesit dhe i 12 s'na bjen me ullë kur, as mu as kunatës tjetër. Jom kam në fakultet në Prishtin, po prej se jom martu dhe kam lanë. Jena bashër betore në shpi të burit. Vjehrra ka qef me na pa me fshis në dorë 24 orë, për zjet në gjithçka. Kunatat e jashtit i kem pas verës, 12 dit në Kosovë, se cila me ka 2 fmi. Në shpin ton kanë nejt ton kohën, se këtu s'kan maru endë shpia të veta. Në e bojshim bukën, e ato as pjatat e veta nuk i lërgojshim prej tavoline, se me të ndimu në diqka s'ka ardhë në shpreje. Edhe pse edhe ato jo nusët të qesaj shpije, shumë demelica, as filxanat që i pin kafet nuk i lajnë. I kam ra shumë pishman që si kum than burit në vakt kur jem feju, me jetu nda mas, se për ime jeta në bashkësi qenka me pa drejtësi. Nusën në Kalablak pehan ka dreqi. Faleminderit, kalofshi mirë të gjithë.